vezen. Har du ikke nummer tongsha vezen? Tongsha vezen, pas kule. Ta ktheu gjeli për gjigjen, duket. Ah, moj morashe e bukur. Moj cup e bukur. A di me këja kalojnë vit më mirë? Me cilën kafsh? E diti? Me doj unë. E. Se a kalojnë më mirë? Se a kalojnë mirë. Me do... qenin. Jo. Jo? Jo, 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 jo. Gjeji me ka. Më da gjeji dhit. Me këja kalojnë më mirë. E. Dejnë tre. Ni. Dejnë tre. Dë. Me delet. Ja. Me kë? Me ujkun. O, me ujko! A di sa mirë ja kalojnë, rritu bo festo, knoshen bashkë me njoni tjetërin. A di sa jetë dalim në bokë, bashkë. Vitë parti me ujkë. Me shisha aty, ujë që ujnë kaltuk, ujë dhe vitë u kërqi. Ujë janë tavolinë, vitë. Ujë janë prej dhe. Ujku për herë pagunë. Po, pa tjetër bra, dhe sa shu. A shu e kina ndërtu strukturën shëqërore. Gjo, sa këto delet, Viti, ha ujti, ha luani, po ga marim u shaha. Asni. Nuk e ka shef kusht në duke...